Vdekjet nga nxehtësia në Europë mund të trafishohen deri në fund të shekullit me numra që rriten në mënyrë disproporcionale në vendet e Europës jugore si Italia, Greqia dhe Spanja, theksohet në një studim të fundit. Sipas hulumtimit të botuar në Lancet Public Health, numri i të vdekurve do të rritet për shkak të temperaturave gjithnjë në rritje në këtë pjesë të Europës. Studiuesit thanë se rezultatet sugjeruan se ndryshimi i klimës mund të paraqesë sfida të paprecedenta për sistemet e shëndetit publik, veçanërisht gjatë valëve të nxehtësisë. Shumë më shumë vdekje të lidhura me nxehtësinë pritet të ndodhin, ndërsa klima ngrohet dhe popullësia plaket, ndërsa vdekjet nga i ftohti bien, tha David Garcia Leon nga Qendra e Përbashkët Kërkimore në Komisionin Evropian, një bashkautor i studimit. Vdekjet nga moti ngrohtë mund të vrasin 129.000 njerëz në vit, nëse temperaturat rriten në 3 gradë Celsius mbi nivelet paraindustriale. Sot vdekjet nga nxehtësia në Europë janë 44.000. Ulumtimi vjen pas një seri valësh përvlyese të nxehtësisë që kanë bërë kordinë në të gjithë kontinentin.